mbjeton 50 vjeçaria në Burrel, ja për çfarë dyshohet. Një ngjarje rënd ka ndodhur ditën e sotme në Burrel ku një 50 vjeçare dyshohet se është hedhur nga kati 5. Rreth orës 14:30 në qytetin e Burrelit dyshohet se është vetë hedhur nga kati 5 i apartamentit ku jetonte shtetasi AZA 50 vjeç e përpasoi ka humbur jetën. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po vjen punën për zbardhjen e shkaqeve të ngjarjes.